Në rubrikën Vox Pop, këtë javë qytetarët në sheshin e Prishtinës i kemi pyetur se nëse në fletë votim do të ishin artistët, kë prej tyre do të votonin. Përgjigjet e tyre interesante ndiqni tani. Nëse në fletë votim ishin kanë artistët, kanë e kështë votu prej tyre? Valla, në pozitë, shtiju në kësit. Artist. Asnja. S'kanë kapacitet për politikë. Së pëmuj politikanë në më artistat. Po, okej, nëse veç shkoj me zgjedh një anjen prej tyre. Tash, nëse kësijim kush belqen më ujera i strejti, tash ajo s'vjen këtu. Labinetin ta jeri. Keni me dalë me votuar? Jo. Valë, unë e veç Zuzin, tjetër kanë se kështë në votu. Zuzin. Na e mbun, jo, okej. Mdo këtë shumë simpatik, njëri o njëri mirë, edhe e ka meritu që ato. Zuzin, njëjtë. Për artesëve? Naserin, Naserafuna. Okej, okay. Pse Naserin? Po tash si politikan me... Jo, si artes për shumë, pse... Po për qenë se i ka rullet më të mira. Hajtë. Lovim dhe. Okej, okay, nëse më flitë votim, ishin kanë artistët, jo politikanë. Fëllish. Kanë e kështë votu? Artistët? Po, që me folë gjë, valo gjë. Ha, mi vje Kevin Space. Tond. Tond dëmë pëti kalza, s'pë di jo da. Kozmenin. Një lodh, a keni me ndonjë jo, votu? Jo, jo. Ja, smirë më kësi sana. Nëse më flitë votim, ishin kanë artistët, kanë e kështë votu? Hajtë, një, no, një këngëtar apo këngëtare. Hajtë, folë Sabrin Fezullani. Pse Sabrin? Pse jam pëlqen. E kisha bëu të pavlesh me votën. Kapital tin. Nëse më flet votim, ishin kanë artistat, jo politikanë. Kanë kishë votu. Ha, kanë. As një hez valla, s'ki kanë votu. As një hez valla, s'ki kanë votu në këtë bola. Për artista bola. Kështina, këngëtar, këngëtare, aktor, gjithë shka hena, qështë... Jo, marë shumë largë Evropës janë, tepër. Shumë largë. Kapitollin. Ndajtë më zë jomërë. Kalablak, kalablak. Enver Betrovcit. Gjetin. Artistat. Unë e kësa vëtu Fatmir Spajiu. Te? Lejmë dhe stonë. Unë më lejmë. Pse? Fatmir Spajiu vëtë që humorist i maj mirë i Kosovës po menë. Të për këtë barkën. A, po që oj të rast, a jo pjesë e humorit, a barë këtë tina. Oke, e të pëse, Flori? Pse? Pse është ma i fort për krejtë? Ka në lopin e votu në që kokaj.